Opinionisti dhe moderatori i njohur Ronaldo Sharka do të jetë pjesë e një projekti të ri televiziv të titulluar Pa Filtra. Së fundmi ai dha mundësinë djegësve të tij që ta pyesin për projektin më të ri dhe një pyetje në formë Sharka ai ushtruan në pyetësorin e tij në Insta Story. Ai në një lidhje me Rila Doçin, pyeti një ndjekës duke i shtuar dhe një emoji duke buzëqeshur. Megjithatë Ronaldo i dha një përgjigje epike. Shkojmë, sidoqoftë përveç këtij komenti të shkurtër gazetari, nuk dha ndonjë përgjigje tjetër. Asnjëherë më parë nuk është aluduar që mund të ketë diçka mes tyre. Ai dhe Rila kanë pasur projekte të përbashkëta televizive. Dhe prezantuesja e njohur Rila Doçi është rikthyer me një intervistë pas një kohe të gjatë shkëputje. Ish-banuri e Big Brother VIP Albania ka folur për këtë periudhë vere, periudhën pas formatit të famshëm si dhe për jetën private. E njëjta zbuloi se ka nisur një njohje me një akademik, duke thënë se po i pëlqejnë njerëzit e mençur, preferoi njerëz akademik. Mendoj që mund të kesh një bashkëjetesë më të gjatë me ta, mund të kesh diçka më serioze të konsoliduar, u shpreh Rila. Doçi tutje tha, jam në një erë njohje, kaq mund të them. Ai u bë më i njohur për publikun në Big Brother gjersa u shfaq pa filtr duke zbuluar shumë gjëra për veten. Rila do të nisë me një projekt së shpejti, u do të jetë në rolin opinionistes.